Mirëmbrëmat gjithëve, drejt për së drejti në News 24, ne flasim për shëndetin, vazhdojmë të jemi në pandemi, shifrat janë të larta, kështu që thirrja e mjekëve është gjithmonë kujdesi, mbajtja e maskës, distancimi fizik dhe higjiena, vaksina ka filluar të aplikohet në një pjesë të themi të mjekëve, të shpresojmë sa më shpejt dhe për pjesën tjetër të popullatës. Unë vazhdoj të jem me mjek të Spitalit Kontinental, javë pas jave, specialitet pas specialiteti. Ri vjen doktoresha Esmeralda Çela, mirë se erdhe. Endokrinologe. Ne në ato takim të parë prekëm, si të thuash, disa pika kyçe, u ndalëm tek diabeti, prekëm pak diabetin në shtatzani, madje premtuam që do bënim edhe një puntat, një emision të detajuar. Edhe sot do të vazhdojmë të ndalemi tek shëndeti i femrës, i gruas, të themi, dhe do të flasim për ndryshimet hormonale të gruas në shtatzani, të themi patologjitë e tiroides që e mund ta prekin ato gjatë kësaj periudhe, por edhe më pas. Dhe si gjithmonë, mirë se erdhe në studio. Faleminderit. Dhe si gjithmonë, kur kemi të bëjmë me problemet gruas shtatzan të nënës, ne na shoqëron doktoresh Rovena Stroni. Mirë se erdhe përsëri me Skype. Mirëmbrëma, doktoresha. Ti do na falësh se ne ta marrim gjithmonë këtë kohën e darkës të familjes, por duke qenë se shtatzania, kjo gjendje jo smundje, kjo gjendje fiziologjike mund të ndërlikohet si në rastin e problemeve me tiroiden, ne kemi nevojë që ti jesh edhe ti pranishme në bisedë, apo jo? Me gjithë kënaqësi. Doktoresha, ju mund të flasim ne për ndërlikime të themi të shtatzanis për sa i përket të gjithë hormoneve, sepse ju jeni endokrinologë, dhe pastaj kalojmë të themi tek gjendra tiroide dhe problemet që jep tek nëna dhe tek fetusi. Në fakt, shtatzania, si që e thatë, karakterizohet nga ndryshime hormonale që janë fiziologike, që ka një impakt të fuqishëm edhe të gjendra tiroide dhe të funksioni i saj. Ajo që vërehet fiziologikisht me gjendrën tiroide gjatë shtatzanis, është që ka një rritje të volumit të gjendrës, që ka të bëjë me një ndryshim strukturor që ndodh me gjendrën gjatë shtatzanis, një rritje e cila ndryshon nga vendet që janë jod suficiente, pra që ka një marrë adekuate të jodit në dietë, shkon një rritje rreth 10% të volumit të tiroides gjatë shtatzanis rritet, ndërkohë te vendet që janë jod deficiente, ku bën pjesë dhe vendi ynë, a ne jemi vende mungesë të jodit? Po, do ta përmendim edhe pak më vonë. Ne, sipas statistikave, kemi, ose të gjithë vendet jod deficiente, ka një rritje të volumit të tiroides rreth 20-40% gjatë shtatzanis. Këto janë ndryshime strukturore të gjendrës gjatë kësaj periudhe, ndërkohë që këto patjetër që shoqërohen edhe me ndryshime hormonale apo funksionale të gjendrës, dhe ajo që vjet re gjatë shtatzanis është një rritje e sintezës së hormoneve të tiroides, e cila fillon rreth javës së 6-7 të shtatzanis, rritet me 5% çdo javë, ndërsa kulmon në javën e 16-20 të shtatzanis, ku kemi rreth 50% më shumë hormone të tiroides të sintetizuara nga nëna shtatzën, e ndjekur kjo nga një periudhë plato dhe një rënje mandej të vlerave të hormoneve të tiroides, që gjithmonë ngelin më të lartë në shtatzanis se sa jashtë. Dhe kjo në fakt i takon për Balja e parë i takon në obstetër ginekologu, do me thënë, ju thatë java e 6, goxha herë. Doktoresha, në praktikën tuaj të përdiqme, hasni shpesh problematik, do me thënë, endesh këtë problemin e çrregullimeve të tiroides që referon doktoresha tek ndjekset e tua, tek nënat që ndjek? Sigurisht, për faktin sepse gjendra tiroidale në statistikë, në pjesën e grave shtatzane, zëvendin e dytë pas diabetit gestacional. Në rastin konkret, mund të themi që diku tek ndoshta 2-3% e grave diagnostikohen me forma të ndryshme të ndryshimeve të gjendrave tiroidale, që në rastin konkret mund të jetë hipertiroidoza apo hipotiroidoza, të cilat ndonjëherë diagnostikohen rastësisht gjatë marrjes së protokollit të analizave laboratorike, si dhe në disa raste këto paciente vetëm janë me problematikë të gjendrës tiroidale paraprakisht para shtatzane, që normalisht ato e dinë që
vuajnë ose le themi janë paciente të rregullta që marrin terapinë e caktuar për problematikën që kanë dhe që gjatë tuberkulozës tazanis ndiqen në dinamik për ndryshimet që mund të ftojë le themi funksioni i prodhimtarisë qendrave të qendrës tiroidale me hormonet që ajo ka. Po të themi nga ato gra që nuk kanë vuajtur më përpara mund të qëllojë që sigurisht që po, për faktin sepse gjatë periudhës së shtazanisë, ashtu siç e përmendi dhe doktoresha endokrinologe, kemi një, le të themi një pik ose një prodhim super të lartë hormoneve femrore që është estrogjeni, ashtu dhe të hormonit të beta ACG që është hormoni shtazanisë, i cili në rastin konkret ndikon në mënyrë të drejtpërdrejtë në prodhimin e hormonit stimulues të tiroides ose TSH-ja ose TSH-ja që e dinë. Me TSH-jen edhe popullata se kur e masin Po, dhe kjo është, le të themi, një rritje që ndodhë jo si rezultatin një patologjie, por si rezultatin një treqëmërisë që kanë këto hormone me njëra tjetrën. Dhe në rastin konkret, kur këto paciente nuk i përmbahen dot këtyre ndryshimeve, le të themi, të qendrës tiroidale, atëre këto nuk kompensohen, por te kompensohen dhe shfaqen në rastin konkret patologji të ndryshme ose forma të ndryshme të ndryshimeve hormonale të qendrës tiroidale. Dhe ju këtu sigurisht duke qenë se punoni në ekip, patjetër që bashkëpunoni me mjekën endokrinologe. Doktoresha ju e thatë, java e 6, por në javën e 16 mund të kemi një kulmim, të themi nëse nuk identifikohet, nëse nuk kapet në analiza, apo edhe kur kapet që në javën e 6. Jo, ajo ndosë është një rritje fiziologike, për rrjedhoi nëse një femër dozon këto hormone gjatë kësaj periudhe të shtatzanisë, do ketë nivele më të larta se sa për para shtatzanisë. Për rrjedhoi, ekspertët sot rekomandojnë kryerjen ose përcaktimin nga autoritetet për kace regulatore të normave të reja të hormoneve të shtatzanisë tek femra shtatzën në trimestrin ku ajo bën pjesë. Do të thënë një grua shtatzën nuk ka vlerat hormoneve të tiroides të njëjta me një grua jo shtatzën. Ndryshimet janë edhe në vendet në një pjesë të mirë të vendeve tashmë këto janë norma që janë trimester specifike dhe popullat specifike. Në popullatën tonë ku të tilla norma nuk janë ose nuk janë disponibël, përcaktohet një vlerë konkretisht e TSH-it që është analiza e parë që tregon orienton për funksionin e gjendrës tiroide, një vlerë që është nga 0.14 që është vlerë sërisht që nuk e gjejmë në kushte normale të një femër jo shtatzën. Por që është për të thënë ajo që foli dhe doktore Shrovena, fakti që unë në fillimet e shtatzanisë, që është në periudhën në konceptim edhe më vonë, kam një rritje të hormonit placentar HCG-s, a i do nxisi rritjen e hormoneve të tiroides dhe kjo do japi një ullje të TSH-s. Pra një femër që ka bërë analizë të TSH-je për para se sa të arrinë të shtatzanin, e ka më të lartë se sa kur arrinë shtatzanin, pra në periudhën në muajt e parë të shtatzanisë. Dhe kjo mund të pasoj edhe më vonë, muajt e trimestrin e dytë të shtatzanisë. Sa rezikon kjo, ose cilat janë problematikat që shfaqë kjo patologji tek nëna, themi rrezikon bebi, rrezikon nëna, ndërlikon. Atëherë ne tani kemi folur për ndryshimet fiziologjike të shtatzanisë dhe në parim dhe ajo që shikohet në klinik është që femra shtatzën këto ndryshime në thonjza nuk i vëre, nuk i ndjen. Atëherë, nëse tiroidea preket nga procese patologjike që të japin devianca jo të tilla, atëherë klinika do jetë e qartë dhe do kërkohet ose do bëhet diagnozë diferenciale për përcaktuar shkakun e çrregullimit. Por këto ndryshime që përmendëm deri tani janë ndryshime që ndodhin fiziologjikisht tek një femër shtatzën dhe në parim nuk kemi ndryshime në klinik të kësaj femre. Dhe që kampen vetëm me laboratorë, po, me teste laboratorike. Kemi edhe rritje të kërkesave për jod gjatë shtatzanisë. Përmendet një rritje rreth 50% të kërkesave për jod gjatë gjithë periudhës së shtatzanisë. Jodi është një element që ka shumë rëndësi në sintezën e hormoneve të tiroides.
sipas protokolleve të shoqatës amerikane të tiroides të përpiluara në 2017-ën, një grua shtatzën dhe sipas OBSH-s nga ana tjetër, një grua shtatzën ka nevojë gjatë periudhës shtatzënies për rreth 250 mikrogram jod. Në periudhën para shtatzënies për 150 mikrogram jod. Më pas, doktoresha, unë e di që acidi folik fillon më njëherë, madje edhe përpara. Të themi shtatzënies, po për jodin është i njëjti protokoll? Është përsëri individuale, sepse nuk mund ta quajmë si një protokoll bazë tek një nën shtatzane në fillimin e parë të shtatzanisë së saj. Por gjithmonë duke u nisur nga le të themi nga lokalizimi ku ajo jeton. Nëse ajo jeton në zona të cilat janë jo deficit, ne faktikisht jemi një vend që jemi jo deficit. Dhe një pjesë e madhe e popullatës shqiptare ka mungesë të jodit, kështu që do ishte e rekomandueshme, por nuk është një faktor absolut që duhet t'ia rekomandosh të gjitha pacienteve. E kuptova. Do me thënë jo si acidi folik, që apo të themi ajo vitamina jo. Që rekomandohet për të gjitha. Sigurisht, sepse më fal të lutem, sepse ka disa patologji të cilat mund të jenë le të themi subklinike, që doktoresha ndoshta mund t'i shpjegoj edhe pak më vonë, ne dhe pa e ditur fare që kjo paciente mund të jetë super le të mendojmë me një formë subklinike të hipertiroidozës dhe duke i dhënë jodin ne përkeqësojmë situatën. Kështu që në rastet konkrete duhet jemi pak më le të themi më racional, jo siç tregojmë me acidin folik. Më të kujdesshëm, e kuptova. Do me thënë, kishe diçka për të nënvizuar, doktoresha? Sepse rëndësia e jodit në shëndet të themi riprodhus, apo përsa i takon fetusit, mbase keni diçka si endokrinologe për të sugjeruar? Në fakt, bazuar në protokollet tona, sërish duke i referuar protokolleve të shoqatës amerikane të tiroides, përpiluar në 2017-ën, ajo që rekomandohet është që qoftë në vendet jod deficitare, qoftë edhe në vendet jod suficiente, se që janë për shembull Shtetet e Bashkuara, rekomandohet marja e një suplementi për 150 mikrogram jod në 2-3 muaj për para se të arrijet konceptimi. Para konceptimit. Pra një femër në moshë riprodhuese që kërkon një shtatzani sa afërmi, rekomandohet që të marri një suplement jodik prej 150 mikrogramësh në këtë periudhë për para konceptimit. Të paktën si pas protokolleve referuar faktit që kërkesat për jod në shtatzani janë të rritura, për faktin që ajo që përmendëm, ne në shtatzani kemi një rritje të hormoneve femërore, po këto hormoneve të tiroides, por këto hormone për të sintetizuar duan jodin. Nga ana tjetër, te femra shtatzën ka një sekretim më të shtuar nga veshka të jodit, por edhe fetusi vet ka nevojë për jod. Përjedhoj, femra shtatzën ka kërkesa më të shtuara për jod krahasuar me ato jo shtatzëna. Edhe kjo është diçka që duhet të vazhduar edhe gjatë laktacionit, madje sipas OBSH-s gjatë laktacionit sërish ka një kërkesë për jod që shkon në 250 mikrogram, por ka të tjera institucione që rekomandojnë dhe një marje më të madhe të jodit, një sasi më të madhe të jodit gjatë laktacionit. Gjithsesi, të gjitha këto, duke qenë se ka një mjek që ndjek shtatzanin, të gjitha këto referohen edhe i rekomandohen të themi gruas. Doktoresha, unë them gjithmonë që ne këtu nuk mund të vëmë diagnoza, po gjithmonë një këshillë edhe mund ta japim, kështu që pse jo të gjithë që tani mund të kenë një pyetje, mund të përfitojnë që ju jeni këtu një mjek endokrinolog dhe një obstetër ginekolog për të dhënë një orientim, të themi, sepse gjithmonë kujdesi për gruan shtatzan është i shtuar dhe vëmendja e gjithë familjes është tek ajo. Ndërkohë doja t'u kujtoja mesazhin promocional të kësaj jave të Spitalit Kontinental. Ne vazhdojmë të jemi me shifra të larta të Covidit, kështu që kujdesi është gjithmonë i madh. Mesazh promocional. Për të parë gjendjen e mushkërisë çdo ditë të javës, nga ora 8 e mëngjesit në orën 8 të mbrëmjes. Skaneri i mushkërive kushton 9500 lekë, shërbim cilësor dhe aparatura të teknologjisë bashkëkohore. Për më tepër informacion apo për të rezervuar orarin tuaj mund të kontaktoni në 069 700 1000, në 069 700 4000 dhe 069 700 5001. Adresa Lagja Alidemi tek ish poligrafiku Tiran. Spitali Kontinental. Për ju, për familjen, për jetën.
Spitali Continental, Spitali Shqiptarve. Jemi përsëri në studio, vazhdojmë bisedën edhe për burimet e jodit, ne zakonisht njohim vetëm kripën, no? Edhe madje fushata promocionale erpasere për të përdorur krip të jodizuar, po burimet të tjera të jodit, doktoresha? Burimet të tjera të jodit janë qumshti dhe produktet e ti, është veza, mishi, janë edhe produktet e detit që ka një sasi të jodit të koncentruar të marrë nga uji i detit, por është për të theksuar që kripa është një burim i rëndësishëm i jodit dhe si pas legislaturës shqiptare, një produkt ose një krip që përdoret për përdorim vetjak, ose familjar, duhet që të ketë në sasi jo më pak se 20 mg jod për kilogram krip, dhe ose një sasi optimale nga 40 deri në 60 mg jod për kilogram krip, në mënyrë që të plotësoj nevoja adekuate të jodit në dietë për një person. Por burimet e tjera të jodit janë dhe këto që ne përmendëm. Por është gjithmonë për të theksuar që jodizimi universal i kripës është metoda më efikase për plotësimin e deficiencave jodike, sepse kripa është gjithmonë një produkt shumë i aksesueshëm pavarësisht nivelit social-ekonomik të popullatës. Për shkak të kostos që ka. Ndërkohë, doktoresh Rovina, sa të rëndësishme shohin dietën në natë shtatzana, sepse tashmë të themi një ushqyerje, një mani drejt ushqyerjes, do thosha, është bërë për të gjithë popullatën, po sidomos në natë shtatzanë? Në Shqipëri, për fatkeq, nëna shtazane nuk vuajnë nga alimentacioni, biles ecin me parimin që të hajnë për dy persona. Gjë që në botën jashtë nuk merret ky si princip normalisht, ideja që ndronë që nëna shtazane alimentohen pothuajse në mënyrë të rregullt, me produktet e tyre alimentare. Një pjesë e popullatës janë pak të përzjedhura në produktet që përdorin, ndërsa një pjesë e popullatës tregojnë pak lezi ndaj ushqimeve që ato përdorin realisht. Dhe ne mundohemi që nëpërmjet vitaminoterapisë që ua rekomandojmë gjatë periudhave të ndryshme të shtatzanisë, të mundohemi të zvendësojmë të paktën ato pak le të themi produkte të cilat ato ose elemente vitaminoze ose minerale që nuk i marrin gjatë periudhës së tyre gravidancës nëpërmjet ushqimeve ose nëpërmjet alimentacionit. Prandaj edhe janë këto suplimentet që gjithmonë dihen. Ndërkohë për të themi rreziqet, mungesa jodit, doktoresha, realisht ta themi pak çfarë rreziqe shkakton në popullat dhe pastaj tek nëna edhe tek fetusi. Në lidhje me ndikimin në popullat, deficienca e jodit në varësi të shkallës së deficiencës do të japë ndikim të rëndësishëm në sintezën e hormoneve të tiroides. Deri në përfundim të rritjes, nëse ne kemi një deficiencë të jodit në të marrë nëpërmjet dietës dhe nuk e suplementojmë atë, ndodh që të kemi paksim të prodhimit të hormoneve të tiroides, përjetoj rritje TSH-ja, që është inversi lidhur me hormonet e tiroides dhe TSH-ja do rrisi volumin e tiroides, pra do japi atë që thuhet strum ose gush. Ndërkohë që një volum më i rritur i tiroides do të predispozojë edhe për krijime të formacioneve nodulare në të ardhmen. Kështu që një pasojë e tillë evidentohet tek flasim për deficienca të lehta dhe të moderuara. Ndërkohë që te gruaja shtatzën, pastaj sërish të dëmet që hasen te gruaja shtatzën të shëndeti i nënës dhe i fetusit varen po ashtu nga shkalla e deficiencës. Në vend të ymë, fakt në statistikat që janë bërë në 2008, në studimet që janë bërë 2008-2009, ka rezultuar me një jodurim mesatare të grasht të zëna rreth 85 mikrogram për liter, që është deficiencë lehtë e moderuar. Nuk kemi, do me thënë, do themi tek e thella. Më pak se 50 është kufiri për të pasur një deficiencë severe. Ndërko që në 2012, në një kampion prej 100 femra shtatzën, është vërë që kishte një rritje dhe përmisim të jodurisë ndër vite, dhe kishim shk
shkuar të një vlerë tek 134 mikrogram për litër, sërish qëndrojmë në vlerat e deficiencës së lehtë të moderuar. Pasi deri në 150 mikrogram për litër joduria, pra eliminimi i jodit me urinën, futet tek deficienca e lehtë e moderuar. Në lidhje me pasojat që ka tek nëna, deficienca e lehtë e moderuar ka këto pasoja që ne përmendëm, pra si tek popullata jo është nxënë. Ka rritje e mundësisë për strum, si tek nëna dhe tek fetusi. Për nodus, se tha ti. Po, edhe nga ana tjetër tek fetusi, çfarë është studiuar është parë që ka në vijim do jetë një fëmijë që do të ketë çrregullime neurokognitive, kryesisht çrregullime të vëmendjes. Ah, të vëmendjes, pra mund të ndikojë deri të themi tek fetusi kur bëhet fëmijë, çrregullime të hiperaktivitetit. Rritet fëmia, ha? Po, ndërkohë që në rastet kur kemi një deficiencë më severe të jodit, pra flasim për joduri më pak se sa 50 mikrogram për litër, atëherë pasojat janë përveç këtyre që përmendëm, pra rritje e volumit të tiroides tek nëna dhe te fetusi, rritja e mundësisë për nodus tek nëna, ka shumë rëndësi në rast se deficienca është severe, kompromenton shumë zhvillimin neuronal, pra sistemin nervor qendror, por jo vetëm, në periudhën e në muajt e parë të shtatzanis, dhe përjedhoj do të kemi një prapambetje mendore, intelektuale, tek fetusi, po ashtu edhe motore, deri në kretinizëm, që është një sindrom që vjen prej hipotiroidizme të thellë. Që janë problematika të mëdhaja, të themi, sidomos për fetusi, në me të shkuptova. Mirë, unë e pashë që ka ardhur një, para se të ndalimi të ndjekja e shtatzanis, së nënës me patologjitë të tiroides, mbase do të ishte rasti të ndanim një mesazh, a mund ta kemi mesazhin apo duhet ta lexoj unë? Atyre, një situatë zakonshme, jo gravidance, sa herë duhet bërë TSH në të sëmur kronik dhe gjatë COVID-19, ka luhatje të normave të TSH-s? Tek të smurët kronik të SH-shi është një nga analizat që rekomandohet të kontrollohet periodikisht në periudha 1-2 vjeçare, për faktin që të smurët që kanë problemet të tjera kronike kanë dhe një predispozit më të madhe për të bërë dhe problematikat të tiroides, por jo vetëm medikamentet që mund të përdore mund të interferojnë dhe me funksionet tiroides, prandaj dhe ose nëse kanë dhe problemet të tjera që duhet vlerësuar se s'bën funksionit tiroides, a i në parim vlerësohet çdo 1-2 vite. 1-2 vjetë, të themi si pas grupë. Po për gjatë, mundet thot COVID, mund të shkaktoj lëvizje të TSH-s? Të vlerave? Nuk kemi akoma studime që të na tregojnë nëse çfarë ndikimi ka vetë infektimi nga edhe smundja e COVID-19 tek funksioni i tiroides, por në disa raste koronavirusi ka një tropizëm edhe për gjendrën tiroide, pra janë raportuar edhe në literaturë raste tiroiditi subakut, më thënë një tiroiditi viral që jep edhe luhatje të vlerave të hormonale të tiroides. Gjithsesi duhet të kalojnë vite që të kemi dhe studime të sakta dhe konkrete për të. Tani janë të gjitha në formën e case report. Të gjitha në vëzhgim. Një zonë 65 kam tiroide që nuk prodhojnë jod. Si mund të veprojnë? Njihet kjo si patologji? Atëherë, nisur nga mosha, probabilisht ka një deficit hormonal të gjendrës tiroide dhe jo paksim që nuk prodhojnë jod. Jodi është një element, po hipotiroidizëm, jodi është thjesht një element që shërben për sintezën e hormonave. Probabilisht zonja nisur dhe nga mosha ka hipotiroidizëm, pra paksim të prodhimit të hormoneve të tiroides. Në shumicën e rasteve, shkaku është autoimun. Pra në qarkullim zonja, si shumë femra, por jo vetëm, ka substancat të cilat targetojnë ose dëmtojnë një enzim dhe një protein të tiroides, dhe këto substanca gradualisht do t'japë një destruksion të gjëndrës dhe do të qojnë nga një funksion normal i saj në rënje të funksionit të gjëndrës. Duhet pa tjetër në të rastë zëvëndësuse. Duhet pa tjetër në konsult. Terapia është vetëm zëvëndësuse. Në momentin kur të sahashi për target grupin e moshës, do me thë gëzonjës, që është 65 vjetë që nuk di nëse ka smundit të tjera shoqëruse, nëse ka një TSH mbi 6-7,
edhe këtu protokollet divergojnë, do më thënë, ka mendime të ndryshme kush është targeti të sashi për cilin duhet nisur mjekimi zëvëndësues në këtë situatë. Por duhet bërë një egzaminim i plot hormonal, dhe më pas duhet të vendosur për terapi. Mirë, mos të zhvendosemi nga fokusi, para se të kalojmë në publicitet, do doja doktorish Rovenën për të pyetur për a quhet një shtatzani me risk, doktoresha, shtatzania ku gruaja vuan nga gjendra tiroide, nga hipo apo hipertiroidizmi? Mund ta konsiderojmë relativisht me risk, sepse varet nga forma e hiper ose hipo, nëse gjendra tiroidale ka hiperfunksion të saj, këto shtatzani në përgjithësi nuk janë aq rizikose. Në rastin konkret, kur kemi hipofunksion ose le të themi rënje të prodhimtarisë së gjendrës tiroidale, këto shtatzani në shumicën e rasteve janë më riski se sa shtatzanit me hiperformën. Megjithatë, të dyja format duhet të jenë të monitoruar, pasi vetë faktori i gjendrës tiroidale që ka patologji në formimin e hormoneve të saj mund të ndikojë në një mis abortion, apo mund të ndikojë në një ndërprerje të shtatzanisë, mund të ndikojë në le të themi në mortalitet të embrionit ose të fetusit të ardhshëm, në dislokim të placentës, e shumë e shumë faktor të tjerë të cilët normalisht bëjnë që kjo shtatzani të determinohet. Kështu që këtu hyn direkt në rol endokrinologu, ç'mund të themi për ndjekjen? Ç'mund të themi për ndjekjen e shtatzanisë së këtyre patologjive, doktoresha? Duhet të bëjmë një diferencë midis patologjive të shfaqura për herë të parë gjatë shtatzanisë dhe të ato që janë preekzistuese. Nëse flasim për patologjitë preekzistuese, për femrat e moshës riprodhuese, nëse përmendim rastin e hipertiroidizmit, pra rastet kur kemi një hiperfunksion të gjendrës tiroide, për moshën e femrave, shumica e rasteve kanë një diagnozë, një etiologji, pra një shkak autoimun. Pra në gjakun e tyre këto femra kanë substanca që stimulojnë punën e tiroides. Këto femra mund të jenë në trajtim me një grup medikamentesh orale dhe mund të jenë të stabilizuar nga hana hormonale në momentin kur ato planifikojnë një shtatzani. Në këtë moment qasjet janë disa. Normalisht një femër që planifikon shtatzani dhe ka këtë problem, pra ai që quhet Graves disease, pra morbus smundja Graves, e para ka si mundësi kjo femër që të bëjë një zgjidhje definitive të problemit në përmjet interventit ose në përmjet trajtimit me jod radioaktiv, dhe automatikisht shtatzania, planifikimi për shtatzani duhet shtyhet në rastin e trajtimit me jod radioaktiv si pas protokollëve në 6-12 muaj, dhe në rastet kur është kryer interventi deri në momentin kur ka një stabilitet hormonal të tiroides, deri në atë moment e femërës nuk i këshillohet shtatzania, ose mund të zgjedhë të vazhdoj trajtimin peros, dhe më thënë në përmjet tabletave. Nëse vazhdon trajtimin në përmjet tabletave, në momentin kur kjo femër konfirmon shtatzanin, bëhet një ndrim i medikamentit nga njëri tek tjetri që përdoret në trimestrin e parë të shtatzanis, konkretisht nga unimazolin në propil tiuracil, i cili është parë në studime dhe në raportime që është me i sigurt në periudhën organogenezës, dhe pikërish kjo është një nga dy indikacione që përdoret propil tiuracili si medikament, sepse është toksik për heparin dhe nuk mund të përdoren gjithë situatat. Po mirë, gjithsesi ky është gjithmonë i përshkruar nga specialistë. Normalisht, edhe ose rasti tjetër është që femrat të presin normalisht ose të japin një zgjidhje definitive të problemit nëpërmjet kirurgjisë ose trajtimit me jod radioaktiv. Me jod radioaktiv që bëhet këtu në vendin tonë bëhet. Okay. Mirë, na duhet të bëjmë pak publicitet, mos u largoni, ne kemi akoma shumë për të thënë. Jemi së bashku në këtë pjesë të dytë, jam me doktoreshë Esmeralda Çelën, mjekë endokrinologë nga Spitali Kontinental. Jemi në lidhje me Skype me doktoreshë Rovena Stronin, obstetre ginekologe. Për gjatë gjithë pjesës së parë, ne folëm për problematikën që sjell ndryshimet e gjendrës tiroide në shtatzani. Doktoreshat e theksuan rëndësinë e kapjes të themi në kohë që nga java e 6 mund të ndodhë deri në javën e 16, të themi rëndësinë e një ndjekje sa më me kujdes të kësaj shtatzanie për vetë rrezikshmërinë që ajo
mbart, ndërkohë që folëm me doktoreshën për çdo të bëjë një nën shtatzan kur vuan nga gjendra tiroide dhe do të nisë një shtatzani, ajo mund të bëjë një ndërhyrje ta doktoresha përpara dhe tani mund na thotë po nëse gjatë shtatzanisë identifikohet kjo patologji, mund të kryhet kjo ndërhyrje në shtatzani, si është protokolli apo pritet mbaron shtatzania? Atëherë, nëse një femër zbulohet që është me Graves disease, do të thotë me hiperfunksion të tiroides me shkak autoimun, gjatë shtatzanisë, atëherë vjet ose e para që kërkohet është çfarë grade hiperfunksioni jemi. Nëse jemi një hiperfunksion i lehtë, e smura ka një simptomatik të lehtë dhe disa herë kjo simptomatik mungon dhe nuk kam vërejt këtë efekte adverse tek fetusi. Ndërkohë që nëse flasim për një hipertiroidizëm të moderuar sever dhe raste simptomatike kur femra vjen me një klinik tipike të hipertiroidizmit, pra me takikardi, çrregullime të gjumit, me humbje të peshës, me diarre motore, diërsitje të shtuar, e generalizuar diërsitja, gjithë klinikën e hipertiroidizmit edhe kemi edhe nga ana hormonale të parë që kemi një rritje të rëndësishme të FT4 të total të treshit. Si bëhet në këto raste? Në këto raste neve do rekomandojmë të plotësohet edhe me një hemogram gjatë komplete transaminaza dhe mandej të niset trajtimi. Sipas trimestrit kur zbulohet shtatzania, trajtimi është i ndryshëm, diferenca që folëm për dy medikamentet. Ndërkohë, në rastet kur femra shtatzën paraqet një efekt anësor nga medikamentet, që janë një çrregullimi ruazave të bardha ose rritje të enzimave hepatike, në këtë rast zgjidhja është interventi, pasi trajtimi jod radioaktiv është i kundërindikuar në shtatzani. Interventi realizohet vetëm në trimestrin e dytë të shtatzanisë, pasi vetëm në trimestrin e dytë komplikacionet janë më të pakta. Më të pakta, do të thonë nga çfarë jave i bie trimestri? Nga java 16 na ndihmon doktoresha më shumë për këtë, nga java 16 edhe doktoresha java 16 deri në 24 si bie? Trimestri i dytë është nga java e 12 deri në javën e 24. 12 deri në 24. Në këtë periudhë mund të kryhet themi kjo ndërhyrje dhe rrezikshmëria është më e vogël. Po komplikacionet janë më të vogla, ndërkohë që rrisjet sërish janë për të pasur abortë spontane ose lindje premature. Por edhe komplikacionet që vijnë re nga kjo kirurgji, patjetër që janë më të theksuar tek një grua shtatzën nga një grua jo shtatzën. Ndërkohë që ecim pak edhe me slajdet, kishe për të thënë diçka doktoresha? Ndonjëherë për fat keq mund na ndodhi që mund të ndërpresim edhe shtatzanin gjatë kësaj periudhe, për faktin që në rastin konkret nëse gjendra tiroidale ka realizuar, le të themi, malformimin të sistemit nervor në fetusin e ardhshëm, normalisht mund të bëhen të dy ndërhyrjet simultante, që është edhe pjesa e gjendrës tiroidale që normalisht bëhet ndërhyrja në të, së bashku me ndërprerjen e shtatzanisë. Kjo do ishte, le të themi, etapa më fatale, por që ne kemi një parim që i pari është nëna, e dyta është fetusi. Fetusi. Mbaruam me këtë pikë, doktoresha, apo do flisë diçka edhe për hipotiroidizmin? Po, hipertiroidizmin pak a shumë u përmendëm, megjithëse ka plot për të thënë, ndërkohë për hipotiroidizmin, për atë që është i diagnostikuar përpara shtatzanisë, që shkaku shpeshherë edhe këtu është autoimun, pra tiroiditi kronik Hashimoto, është shumë i rëndësishëm që femra në momentin që do planifikojë shtatzanin duhet të vërejë sa e ka të sahashin, në mënyrë që vlerat janë optimale dhe rekomandohet që vlerat jetë më pak se sa 2.5 përpara se të arrijet shtatzania. Duhet që femra të jetë informuar që prania e antitrupave, pra e këtyre substancave që dëmtojnë tiroiden, i rrit riskun për aborte spontane me 2-3 fish. Me 2-3 fish në trimestrin e parë të shtatzanisë. Nëse pastaj arrihet shtatzania, dy janë qasjet, ose do bëhet direkt një rritje hormonit zëvëndësues, levotiroksinës, ose bëhet direkt dozimi të sahashit në momentin që konfirmohet shtatzania dhe mandej çdo 4 deri në 6 javë me synimin që vlerat janë optimale. Një matje për ta mbajtur të themi derisa të bëhet lindja. Ka probleme në lindje, të themi, përgjatë procesit të lindjes? Nëse në varësi të hipotirozës, nëse do kemi një hipotiroidizëm të rënd, të zbuluar gjatë shtatzanis, një nga riset është edhe mortaliteti perinatal. Doktoresh Rëvina, kisha një pyetje, sepse ne kemi kaluar të roli i gjendrës tiroide në fertilitet apo infertilitet. Ndodh që pacientët të kemi
kanë probleme me të themi me kryerjen e një shtatzanie nëse kanë probleme me tiroiden? Sigurisht që po, për vetë faktin sepse në rastin kur ato kanë hipofunksion të gjendrës tiroidale, është një ndër faktorët që ndikon në infertilitet e këto nëna, që nuk i lejojnë që të ngelen shtatzane. Ashtu si dhe në rastin kur ato normalisht e realizojnë këtë shtatzani, mund të kenë aborte spontane, të cilat mund të kenë le të themi të përsëritura, që ato vetvetiu ende nuk e kanë kuptuar që faktori kryesor nuk ka qenë ndonjë malformim genetik i embrionit, por ka qenë faktori i gjendrës tiroidale i pakontrolluar ose i paçekuar. Pra, kjo ishte pak a shumë të themi pyetja edhe për ju, doktoresha, se qëllon që vite të tëra mund të tentoj një nën të ketë një shtatzani dhe mund të jetë problem gjendra tiroide të themi në mos konceptim? Mundet, madje në protokollet sërish duke i referuar Shoqatës Amerikane të Tiroides në 2017 është theksuar që femra që ka një fertilitet primar, pra që nuk arrin asnjë shtatzani, por edhe femra që ka një fertilitet sekundar, pra që nuk arrin të ketë më shumë se sa një shtatzani, kanë të në check-upin që kryhet për të përcaktuar shkakun e fertilitetit është edhe TSH, që thamë që është ekzaminimi i parë që tregon anën funksionale të tiroides. Nëse TSH është në shifra mbi normën, i shoqëruar ky edhe me nivelet ulta të FT4-s, atëherë indikon në ovulacion, femra bën shumë cikle anovulatore, pra nuk shoqërohet cikli me prodhim të vezës, me ovulacion, dhe përjedhoi ulë shanset për fertilitet. Si bëhet në këto raste, me retrajtim me hormon, boll të identifikohet, apo jo? Trajtimi është shumë i rëndësishëm, është tash me parë në shumë studime që marja terapie zëvëndësuese në këto raste, rritë shanset për arritje të shtatzani, sidomos edhe në rastet kur kemi një TSH, edhe në rastet kur kemi TSH në normë, pra nga ana funksionale tiroide është në rregull, ndërkohë që ka antitrupat e lartë në qarkullus femra. Dhe në këto raste, këto protokollet rekomandojnë që të merë sërish një dozë vogël hormoni zëvëndësues, duke qënë së shparë që ka një përmisim të fertilitetit të këto femra, nëse merët një dozë vogël hormoni levotiroksine. Pra, në base për të gjithë ato që na dëgjojnë, nëse kanë, se kemi fullur gjithmonë për problemet me fertilitetin, një nga arsyet që nga edhe gjendra tiroide. Rreziku në abortit ju e përmendë të dy, a madje të themi edhe mund të themi ndonjë semestër kur është trimestrin e parë. I pari është. Trimestri i parë, po, është pak më i shpeshtë, sidomos te femrat që përmendëm. Pra, qoftë femra që janë me hipotiroz klinike, pra që kanë vlera të larta të TSH-it, po dhe ato që janë me TSH normal, po kanë edhe trupa të lartë. Edhe doktoresha konfirmon, doktoresha Rovina konfirmon, ky është semestri, trimestri i parë, doktoresha? Trimestri i parë, sigurisht trimestri i parë. Mirë, po thuaj se i arritëm dhe i prekëm të themi të gjitha ato momentet kyçe të shkakton problemet me tiroide në shtatzani, sidomos theksuam atë punën në ekip të mjekut obstetër ginekolog në momentin që e identifikon me endokrinologun për të patur një ndjekje të shtatzani si që duhet, me të themi me kontrole shtes, si dhe në rastet kur kemi një paciente kronike për t'i ecur shtatzania sa më, të themi, sa më qetë dhe pa ndërlikime. Ndërko, doktoresha, si që folëm për depresionin postpartum, doktoresha Speralda më thotë që paska dhe një tiroidit postpartum, që unë me thënë të drejton për herë të parë, e dëgjova, kisha dëgjuar për tiroide në shtatzani, po për postpartum hera e parë. Ju, si të thuash, kur orëzoni atë lindjen e bebit, po më pastaj, dim të themi që ndodh me nënën basi ka lindur, apo i takon të themi direkt endokrinologut kjo tiroidit i postpartum? Nëse kjo nënë gjatë periudës e gravidancës së saj ka pasur ndryshime normalisht të gjendrës tiroidale, sigurisht që edhe në periudën postpartum, me ndjeket e saj laboratorike kronike, ajo vazhdon me endokrinologen
për të përcaktuar terapinë e saj në vazhdimësi e sipër. Nëse një nën gjatë periudhës së saj të shtatzanisë ose të gravidancës nuk ka patur problematik me gjendjen tiroidale, në periudhën postpartum ajo mund të shfaqi forma të ndryshme të tiroidizmit, që në rastin konkret mund të jenë, le të themi, është tiroidit i akut që normalisht mund ta shpjegojë doktoresha Esmeralda. Që këto nëna manifestojnë simptomat tipike të nervozizmit, të anksitetit, që në pamjet të parë në paraqesin si kur këto nëna po kalojnë një postpartum, një ndryshim psikologjik të postpartum të tyre, që ndoshta mund tjetë si rjedhoj le temi i procesit të lindjes. Po në rastin konkret, është ndryshimi i funksionimit të kësaj gjendre endokrinologike. Kështu që duhet parë pa tjetër të themi roli i hormoneve të tiroides. Doktoresha, që mund të themi sa i shpesht është tiroiditi postpartum dhe diçka për ndjekjen? A mund të ndodhë që një nën që nuk ka pasur çrregullime të hormonit në shtatzani, mbas lindjes ajo të bëjë një tiroidit apo ka pasur shenja të lehta dhe direkt mbas rëndohet situata? Mundet, tiroiditi postpartum ndodh në rreth 1-17% të shtatzanive në rasteve pas lindjes. Ai në përkufizim është një proces destruktiv, pra një shkatrim i gjendrës tiroide që ndodh brenda vitit të parë pas lindjes, por ndodh edhe pas aborteve spontane ose aborteve të induktuara. Tiroiditi postpartum në fakt ka disa faza shfaqje. Në disa raste shfaqet me një hiperfunksion të lehtë që rikthehet në normë. Në disa raste të tjera shfaqet me hipotiroz që sërish rikthehet në normë. Dhe në disa raste të tjera shfaqet me një hiperfunksion që pasohet me hipofunksion dhe pastaj një rivendosje në normë e hormoneve të tiroides. Ato femra që kanë në risk më të shtuar për të bërë një tiroidit postpartum, që duhet thënë është një variant i tiroiditit kronik, Hashimoto, janë ato femra që kanë pasur antitrupat e larta në shtatzani. Do më thënë një indikacion që nga shtatzania e kemi këtu. Po, dhe femrat që kanë edhe smundit të tjera shoqëruse, sidomos nëse kanë diabet tip 1, që dihet që ka një etiogenez autoimune, dhe femrat që kanë edhe smundit të tjera kronike. Këto femra, ose është pare edhe një lidhje në fakt në disa studime, midis depresionit postpartum dhe tiroiditit postpartum. Por lidhje që në disa studime mbështetet, në disa të tjera kundërshtohet. Por tiroiditit postpartum në femra në fakt pas lindjes në laktacion, mund të gjithë klinikën që lidhet me tiroiditin mund të atribuoj vështirësive pas lindjes, periudhës së gjithëdhënies dhe gjithë vështirësive që ajo paraqet. Atëherë kur rekomandoni ju të themi një matje apo një kontroll? Pas 4-6 javës postpartum, e femra nëse do ketë shqetësime që lidhen që indikojnë për një çrregullim të funksionit të tiroides, rekomandohet dozimi hormonal, që duhet thënë që duhet ripërsëritur për faktin që shumë variabël klinika që paraqet dhe ndryshimet hormonale që paraqet tiroiditi postpartum dhe duhet përsëritur në mënyrë që të vlerësohet nëse trajtimi është i nevojshëm apo jo. Mund të themi që mbas trajtimit nuk stabilizohet? Mund të ndodhë që një pjesë e femrave të qëndrojnë në hipotiroz permanente. Permanente, kjo është e keqe. Po, edhe që kërkoj një terapi zëvëndësuese për gjatë gjithë jetës. Por mund të ndodhë që nëse ke dhe mund të kalojnë në normalitet, do e të tëra mund të kalojnë në normalitet, kështu që të themi ajo vëmendja, analiza, testet dhe konsulta me mjekun është vendimtare në këto raste, po jo. Për të mbyllur, doktoresha Rovena, një mesazh për të gjitha nënat. Një mesazh për të gjitha nënat është që normalisht të zbatojnë protokollet e shtatzanisë, të cilat janë të determinuara nga mjeku. E kemi thënë dhe kemi stërë thënë këtë mesazh për faktin që disa nëna ndonjëherë tregojnë pak neglizhente të realizojnë analizat laboratorike dhe ekzaminimet ekografike. Ky do ishte mesazhi për gjitha nënat. Të falenderoj që ishe këtu me ne. Ju falenderoj dhe juve. Doktoresha, para se ta mbyllim bashkë, do doja që të tërheqim vëmendjen sepse ne, si të thuash, nëpërmjet gjithë informacionit që ju dhatë dhe të detajuar e theksuam rëndësinë e prishjes balancit të hormonit të tiroides në shtatzani, pasojat që ajo mund të ketë edhe fatale, të kumbja, të themi e fetusit, apo të gjitha ato keqë formime që ju përmëndën më vonë, kur fëmija të lindë, cilat të tishin ato këshilla
që ju do t'u jepni, ju do t'i jepni këtyre nënave që para konceptimit të një shtatzanjese, me që kuptova unë, rëndësia dhe roli i jodit vlerësohej që para konceptimit. Këshilla e parë dhe më e rëndësishme është ajo që përmendet nga shumë klinicistë dhe kërkues, në fakt është që të bëhet një dozim i të sahashit në momentin që femra planifikon një shtatzani. Për momentet kur kërkohet një shtatzani e planifikuar, dozimi i të sahashit jep shumë informacion dhe kjo do parandaloj shumë efekte adverse që mund të hasen gjatë shtatzanisë, por duke qenë se edhe tiroidja ndikon shumë në zhvillimin fetal, do lejoj një rritje normale të fetusit gjatë gjithë shtatzanisë. Prandaj dozimi i të sahashit jep një informacion për gjithçka dhe njëkohësisht jep edhe mundësinë për të marrë masa për të trajtuar në mënyrë që gjithçka të jetë optimale para se shtatzania të arrihet. Nga ana tjetër duhet një ndjekje e rregull në lidhje me deficiencat e jodit, pra në vendin ton të jenë të informuara gratë shtatzëna që kanë nevojë për suplementim shtesë, të zbatojnë protokolle që rekomandojnë marrjen e suplementeve të jodit me 150 mikrogram në momentin kur unë planifikoj shtatzanin, 3 muaj para konceptimit, dhe diçka e tillë të zbatohet edhe gjatë shtatzanisë. Sidomos dhe vëmendje e shtuar të themi për të gjitha të kontingjent grash që kanë vuajtur nga gjendra tiroide që përpara se të themi të tentojnë të bëhen nëna apo jo. Po. Mbase kemi kohë vetëm për një mesazh, sepse ishte një mesazh që një fëmijë vogël mu duk 5 muajsh, mund të ketë një fëmijë 5 muajsh probleme me gjendrën tiroide, nuk e di sa më ndihmoni dot që ta kemi mesazhin këtu. Unë ndërkohë pash që kishte ardhur një fëmijë 5 muajsh thot, vuan nga gjendra tiroide. Mundet të ndodhë, doktoresha? Mundet, pa tjetër. Mundet të ndodhë, shil mund të japim? Ne folëm për rastet e hipertiroidizmit në shtatzani, që zbulohet për të parë në shtatzani, po jo vetëm, dhe rastet kërë janë zbuluara për para. Duhet thënë që këto substanca që stimulojnë tiroiden, kalojnë placentën. A, dhe kalojnë të fëmija. Stimulojnë edhe fetusin, dhe në disa raste fetusi vuan nga hipertiroidizmi qysh në uterus. Edhe në lindje një fetus mund të manifestojë gjithë shenjat e hipertiroidizmit për shembull, që mund të jenë frekuenca e lartë kardiake tek neonati mbi 160 ose një moshë të avancuar kockore në momentin e lindjes apo një strum, rritje e volumit të tiroides. Kështu që është e mundur edhe diçka e tillë. Te endokrinologu për fëmijë mundet të endokrinopediatri, po. Falenderoj që ishe këtu, doktoresha. Erdhi fundi emisionit për sot. Unë lë takim të shtunën e ardhshme, mos haroni ritransmetimin e emisionit sot në orën 24 dhe ditën e diel në orën 12:45. Shihemi javën tjetër.